Taekwondo është një nga ato sportet jo shumë të përhapura në Shqipëri, por që kohët e fundit po lulëzon me ritme të shpejta. Historia e Taekwondos në vendin tonë filloi në vitet 1995, kur në Shqipëri nuk ishte vetëm ndryshime në fushën politike, por edhe në atë sportive. Vajza e djem të rinj që ishin kurios të mësonin një sport të panjohur, ndërsa me kalimin e kohës, ëndra ishte e njëjtë, të përfaqësonin ngjyrat kuqezi në evente ndërkombëtare. Sot, pas afro 27 vitesh, ata ja kanë dalë. Ja kanë dalë të rëmbejnë medalje dhe të ngrinë lart flamurin shqiptar në sportin e panjohur të taekwondos. Për herë të parë në histori, Shqipëria priti një nga eventet më të rëndësishme të taekwondos, siç është President Cup, aktivitet zyrtar që ndihmon çdo sportist me pikë për të kualifikuar në lojrat olimpike Paris 2024. Mbi 2000 sportist nga 50 vende të ndryshme qëndruan në tokën shqiptare për rreth 2 javë për të sfiduar njëri tjetrin në sportin e taekwondos. Një organizim deri në detaje që nga sallat për testet e Covidit deri tek regjistrimet e sportistëve të rinj, dhomat e ndihmës së shpejtë apo dhe stërvitja me kushte europiane për çdo sportist. Top Gym Sport, shoqata e taekwondos, si dhe mbështetja e Federatës Shqiptare, arritën që në kohë reale të organizonin gjithçka, deri në detajet më të vogla. Përfaqësuesit më të mirë në botë, si Rusia, Anglia, Italia, Franca apo Gjermania, sfiduan njëra tjetrën në duele të forta dhe shumë luftarake deri në fund. Nga ana tjetër, skuadra kuqezi u përfaqësua nga 17 sportistë, ku mes tyre u veçua Mario Noka, 22 vjeçari me ambicie të mëdha për të ardhmen. Është viti 14 që bëj taekwondo dhe ky sport sepse këtu e gjeta veten. Është në një nivel tepër të lartë për disa sportistë, por që edhe të rinj që po angazhohen me këtë sport po arrin një nivel shumë të lartë. Edhe ne do i ndihmojmë sa më shumë që të jetë e mundur. Noka është kampion kombëtar dhe ballkanik në të njëjtën kohë, ndërsa premton rezultate pozitive me ngjyrat kuqeze. Objektivat janë tepër të larta, unë si sportist i kam tepër të larta, mendoj që do të përgatitem shumë fort për kampionatin evropian që është për pak muaj. Pastaj botërori edhe kampionatet tjera në vim që do jenë, do të përgatiten në kohën e vet. Ndihem krenar që President Cup Europë bëhet këtu në Shqipëri, se është diçka shumë e madhe, është një ndër kampionatet më të forta në Europë. Nga ana tjetër, një nga trenjerët e kombëtares, Jersey Kurti, tregoi për AudioCNN se niveli taekwondos po rritet çdo ditë, ndërsa theksoi se pritshmëritë nga ky event janë maksimale. Ky është një event që është kualifikues dhe grumbullon pikë për lojrat olimpike Paris 2024. Këta atletë marrin pjesë në këtë event për të grumbulluar pikë. Shpresojmë që të arrim kemi ndeshje të mira dhe të afrohemi grumbullimit të pikëve. Dhe shpresojmë që të kemi një atlet kualifikuar në Paris 2024. Pra është një punë që do është punë 4 vjeçare që rezultati arrihet në fund të vitit 4. Kurti foli dhe për rolin e organizatorit, kur tregoi se evente të përmasave të tilla nuk janë të lehta, ndërsa tregoi mbështetjen minimale. Ne po japim të gjitha provat që federata jonë dhe ne si individ blejmë shumë për këtë vend dhe shpresojmë që vazhdim të marrim mbështetjen. Ky mendoj që do jetë një event shumë i mirë për të na hapur dyert për të përfituar mbështetjen që ne kemi nevojë. Është një punë kolosale dhe masive që kërkon përqendrimin e secilit individ që do merret që është marrë me këtë projekt për të arritur këtë rezultat. Nga ana tjetër, Federata Botërore dërgoi dhe delegatët e saj për mbarvajtjen e gjithë aktivitetit. Usman Dilder ishte njëri prej tyre, i cili vlerësoi me fjalët më të mira punën që Shqipëria ka bërë për këtë event. Si është niveli i taekwondo sot që po flasim? Është kaq bukur të shohësh një vend si Shqipëria që po pret një nga eventet më të rëndësishme që sporti taekwondo ka, siç është President Cup, event që jep pikë sportistëve për të kualifikuar në lojrat olimpike Paris 2024. Është shumë e rëndësishme dhe është me të vërtetë nivel shumë i lartë. A do të jetë ky aktivitet i fundit i rëndësishëm që do të mbahet në Shqipëri? For sure. Sikur se e thash dhe më parë, Shqipëria i ka kushtet dhe pse jo. Kjo do të ndihmojë dhe sportin ton, por edhe shqiptarët. Kujtoj këtu që ne për herë të parë kemi sjellë dhe disiplina të reja, siç janë para taekwondo, që janë njerëzit me aftësi të kufizuara, apo kategoria e veçantë pumësi taekwondo.
është një mundësi e mirë për të gjithë, mendoj. Dhe aq më tepër ata që ndërrojnë të bëjnë një ditë kampion olimpik. Mendoj se Shqipëria ka shumë talente dhe organizimi është deri në detaje, siç ju po e shihni edhe sot këtu. Po sa i takon botrorit? Unë mendoj që organizimi që ju keni në Shqipëri është shumë pasionant në atë çfarë kërkon në finale, shumë aktiv, dhe po mundohen të bëjnë më të mirën për të pritur një event të përmasave të tilla. Kështu që unë nuk shoh asgjë të keqe që në të ardhmen, Shqipëria të presë dhe një botror. Me të vërtet na kanë ofruar kushte që mbase tek vendet e tjera nuk i kemi gjetur. Dhe madje një nga miqtë e mi po më thoshte: "Më pëlqen kaq shumë këtu dhe dua që vitin tjetër të vi me pushime me familjen time." Dhe për ta përmbyllur, pa diskutim që unë shoh të ardhme për këtë vend, që të mirëpres pse jo dhe evente më të rëndësishme. To this beach and these amazing hotels and facilities. So for sure I see the future for this city. Dëgar ishin dhe dy kampionet olimpike si Jade Jones apo Lauren Williams, dy sportiste britanike që nuk njohën rivale në sportin e taekwondos dhe mundën çdo kënd. Jones e shpallur kampione olimpike në vitin 2012 dhe 2016 në peshën 57 kg, kërkon që të vazhdoj ëndrën e saj, por këtë herë në Paris, aty ku e presin të tjera sfidat vështira. Edhe sportist me famë botërore si britanikja Bianca Wolgden apo turku Servet Tazgul, thanë se i ka pëlqyer Shqipëria dhe mikpritja që është bërë që nga dita e parë. Përshëndetje të gjithëve, më pëlqen shumë këtu. Kushtet janë të mira, për pak kam garantime në President Cup. Muroni fat dhe fitore. Hello everybody. Dua t'ju uroj të gjithë fat nga Shqipëria. Jemi në një event të rëndësishëm dhe është ajo çfarë na duhet tani, më të mirat për ju. Në këtë event u prezantua gjithashtu dhe disiplina e para taekwondos për personat me aftësi të kufizuara, si dhe punë si taekwondo për ata që konsiderohen kategori e veçantë. Ky ishte edicioni 7 i President Cup në historinë e taekwondos dhe i pari që mbahet në Shqipëri, një test i mirë për vendin tonë që mund të shërbej shumë për të ardhmen me të tjera evente të rëndësishme.